Gjykata e Tiranës ka lënë në burg 3 nga 5 atentatorët e dyshuar të plagosjes së Michel Prelës. Pas hekurave do të qëndrojnë Miklar Tola, Shkërzen Buci dhe biznesmeni Ervin Zallumi. Për Trim Hidri, gjykata kërkoi detyrim paraqitje, ndërsa Ermir Tola u la në arrest në shtëpi me mbikëqyrje elektronike. Prokuroria ka zbardhur edhe rolin e të akuzuarve në plagosjen që ndodhi në lagjen Partizani, mbrëmjet 20 korrikut. Kështu nga përgjimet e realizuara dhe gjatë ballafaqimit në komisariat të dy vëllezërve, Ermir dhe Miklar Tola, u hodh dritë mbi atentatin ndaj aktorit Michel Prela. Porositësi ishte biznesmeni Ervin Zallumi, i cili do të paguante 80.000 euro për vrasjen. Gjatë seancës gjyqësore, Ervin Zallumi ka mohuar përfshirjen e tij në planin e eliminimit të Prelës. Ai madje ka mohuar të ketë njohje me 4 persona të arrestuar. Shkëlzem Buci e Trim Hidri kanë pohuar më herët se tregtari i arrestuar i kishte kërkuar të organizonte vrasjen. Sipas hetuesve, Zallumi do ta kmerrej kundër Prelës, pasi ai kishte plagosur me thik në 2010 në zonën e Laprakës.